Ishtë zëvëndës kërë i ministri Arben Ahmetaj është shpallur në kërkim dërkomtar. Vendimi është marrë nga spak pas konstatimit të mungesës e ti në teritorin shqiptar, me gjithë se u kontroluan disa banesa gjatë ditve të fundit. Për këtë mësohet se është njoftuar Interpol, por edhe institucionet e tjera li zbatuese në dërkomtare. Avokatët e Ahmetaj kanë deklaruar më herët sa i gjendet në Angli bashk me familjen. Ndërko i zëvëndës kërë i është shprejur për mes sociale, se të do këthejet e vërtetat të dalë në dritë, duke kundrështuar kështu akuzat e ngritur nga spak ndaj ti për korupcion pas parash e fshehje pasurie. Nga kontrolet e ushtruar, spak ka bërë të ditur se ka gjetur laptop, celular dhe USB që po i nështrojen ekspertizës për të verifikuar nëse kanë materiale që lidhen me inceneratorët. Më herët është sekuestruar edhe një telefon Blackberry ku në dosën e spak, thuet se janë përftuar biseda me Sahmetaj dhe Miret Mërtirit, biznesmeni inceneratorve gjithashtu në Arati.